See you around. Yes. Huh? Oh, Cristina. Rieta. Gjatë këtyre tre viteve të fundit ka marrë një zhvillim të madh dhe veçanërisht pas ndërhyrjeve restauruse që janë bërë pazarit nga shoqata dhe nga Fondacioni Shqiptar-Amerikan për Zhvillim. Koncepti i organizimit në shoqat ka ndihmuar të gjithë bizneset për të dalë me një logo të vetme dhe për të kthyer këtë në një model të suksesshëm të zhvillimit të biznesit në një zonë të caktuar. Gjatë periudhës së pandemisë, vërtet të gjithë bizneset u hasën me një sfidë të vetë të madhe, por shpresojmë që në vijim, me lehtësimin e masave, të kemi një zhvillim të shpejt dhe të arrim ato ritme që të kemi qenë në 2019. Si një biznes që e ka të lidhur fort punën me turizmin, dhe pas një viti shumë të vështirë si këtë që kaluam, mendoj se kemi shumë nevojë që kufit jenë më të lira nga Bashkimi Evropian për të ardhur turistët. Well, I am pleased to be back in the gem of the south of Albania and the whole Albania at the beginning of a touristic season that hopefully now is restarting after one year of difficulties and constraints. Së bashku me kolegë të mi, pra përfaqësues të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, kemi organizuar një udhtim, një rrugtim nëpër të gjithë Shqipërinë nga veriu në jug dhe në fakt pikrisht kemi vizituar bashki të ndryshme dhe kemi bashkëbiseduar me qytetar aty ku ata jetojnë, me qytetar të Shqipërisë dhe sot tashmë ne ndalojmë në Gjirokastër.